Editas. Po mirë ju të pasurit, sepse e morët ngushëllimin tuaj. Mirë ju të ngopurit, se do të keni uri. Mirë ju që qeshni tani, se do të mbani zi e do të qani. Mirë ju kur të gjithë njerëzit të flasin mirë për ju, sepse kështu u a bënin edhe profetëve gënjeshtar etrit e tyre. Po ju them juve që dëgjoni, duajini armiq tuaj, bëjuni mirë atyre që ju kanë smirë, bekoni ata që ju mallkojnë dhe faluni për ata që ju dëmtojnë. Ati që të bjerë një shuplak në faqe, kthej edhe tjetrën. Dhe ati që të merë robën tënde, mos i ndalo edhe këmishën. Edhe kujdo që lyp prej teje e jepi, dhe ati që merë të tuat, mos ja lyp prap. Dëgjuat Ungjillin e ditës sipas Lukait, kreu 6, vargu 24 deri 30. Komenti Ungjillit. Të dashur më krishtin e miqtë e Ungjillit, sot lexuam nga Ungjilli sipas Lukait, kapitulli 6, vargjet 24 dhe 30. Por mirë ju o të pasur sepse do të keni ngushëllimin tuaj. Zoti flet për mirimet aty njerëzve të pasur, pra që e vënë pasurinë parsorë në jetën e tyre, që e kanë pasurinë perëndin e tyre, argjojnë gjithë energjitë e tyre, dëshirat dhe rrotullojnë rreth kësaj pasurie dhe nuk interesohen të pasurohen në sy të Perëndisë. Ja njerëz që mendojnë vetëm për veten e tyre dhe nuk mendojnë për të afërmin, nuk mendojnë për institucionin e Zotit që është kisha, për përapjen e ungjillit, edhe për të ndihmuar të vegjëlit e Zotit. Pra, këta njerëz janë një mjeran. Fatkesisht në këtë botë, këta njerëz shikohen si të veçantë, si të bekuar, aq më tepër dhe të privilegjuar, por këta kanë një mjerim të madh, se gjithë pasuria e tyre e mbledhur në mënyrë të drejtë ose të padrejtë, një ditë do të humbas dhe këta do të mbeten të varfër në mjerimin e tyre. Këtu flitet edhe për ata njerëz të cilët mbledhin pasuri materiale, por edhe ata njerëz të cilët përpiqen të mbledhin një pasuri thjesht teorike, filozofike dhe nuk kanë nevojë për pasurinë që jep Zoti. Pra janë njerëz që Zotin e shikojnë si diçka të tepërt dhe të panevojshme. Vargu tjetër thotë: "Mirë ju që jeni të ngopur, sepse do të keni uri. Mirë ju që tani qeshni, sepse do t'i dhëroni e do të qani." Këtu flet për një tjetër ngopje, për ata njerëz të cilët interesohen të hanë, të pinë, thjesht për ushqimin e kësaj bote dhe nuk interesohen për bukën që zbriti nga qielli. Pra, janë ata njerëz të cilët thjesht interesohen për të konsumuar të mirat materiale, për të ngopur barkun e tyre, janë njerëz egoist që nuk mendojnë edhe për urinë dhe varfërinë e të tjerëve. Dhe janë njerëz të cilët Perëndin kanë barkun e tyre. Por këta njerëz do të kenë një uri të madhe. Uri ku në atë ditë ata do të humbasin të gjitha dhe do të mbeten të varfër nga hiri i Perëndisë dhe kjo do të jetë një uri që atyre nuk do të shuhet kurrë. Ktu përsëri flet edhe në kuptimin material, edhe në kuptimin shpirtëror, pra ata njerëz të cilët janë të ngopur nga të mirat e kësaj bote dhe fjalën e Zotit, ushqimin e Zotit, ata nuk e vën të rëndësishëm. Janë ata njerëz të cilët ngopin barkun e tyre, janë ata njerëz të cilët nuk përpiqen të kreshmojnë sipas mësimit që jep kisha, pra, si thash dhe në fillim,
perëndia e tyre është barku i tyre. Por, edhe kjo perëndi e rreme do t'i lërë ata dhe ata do të kenë një uri të përjetshme. Mirë ju që tani qeshni sepse do t'i dhëroheni e do të qani. Janë ata njerëz të cilët përpiqen ta kalojnë jetën lehtë, duke qeshur, duke u argëtuar. Dhe ata asnjëherë nuk përpiqen të shikojnë brenda vetes tyre, të shikojnë mëkatet e tyre dhe jetën e tyre tragjike, fatkeqësinë që do t'i vijë në atë ditë ku do dalin përpara Perëndisë për të gjykuar, por vetën e kalojnë jetën e tyre në argëtim. Pra, si thot dikush, ata shkojnë drejt ferit duke kënduar dhe duke kërcyer. Zoti Krisht, kur erdhi në botë, e filloi predikimin e tij duke thënë: "Pendohuni se u afuron mbretëria e qiellit." Pra, e rëndësishme në këtë jetë është që neve të pendohemi. Dhe pendimi do të thotë që njeriu duhet të vajtojë për mëkatet e tij, duhet përgjërohet përpara Zotit. Zoti Jezu Krisht në jetën e tij kur nuk qeshi. Dhe gjithmonë atë e pan duke qarë, por asnjëherë duke qeshur. Edhe shenjtorët e tij përpiqeshin të vajtonin për mëkatet e tyre dhe kur ata nuk qeshen në kuptimin thjesht njerëzor. Tregohet një herë se Shën Lazari, i cili u ngjall mbas 4 ditë që kishte vdekur, kur erdhi nga bota e nën tokës, pra nga Hadi, dhe pa aty mjerimet dhe tmerret që vuanin njerëzit e papenduar, ai në jetën e vet kur nuk qeshi. Thuhet që vetëm një herë buzqeshi duke parë një njerëz që i kishte vjedhur një vazo, me lule dhe po ikte me vrap dhe ai tha: "Balta vjedh baltën." Po mirë ju kur të gjithë njerëzit do të flasin mirë për ju, sepse në të njëjtën mënyrë veprojnë etrit e tyre me profetët e rrem. Pra Zoti Krisht ju thot atyre njerëzve të cilët përpiqen të kenë një emër të mirë tek njerëzit, por këtë emër të mirë jo për hir të drejtësisë, por hir të marrveshjeve, për hir të liberalizmit të tyre, për hir se ju pëlqen interesave të njerëzve. Në radhë parë këtu flitet për ata që Zoti i dërgoi si dishepuj, si apostull, pra flitet për njerëzit të cilët Zoti i ka vendosur në kishën e tij për të treguar të vërtetën, flitet edhe për gjithë ata njerëz të cilët kanë një parësi dhe duhet jemi të kujdesshëm se në qoftë se njerëzit flasin mirë për ne, pra të gjithë njerëzit flasin mirë për ne, kjo është diçka e pazakontë. Sepse në qoftë se ne ecim në rrugën e Perëndisë, ne patjetër do të kemi përplasje, kundërshtime nga njerëzit e botës. Por në qoftë se njerëzit e botës, njerëzit pa princip, na përshëndesin ose flasin fjalë të mira për ne, tregon se ne thjesht jemi profetë të rrem. Nuk jemi duke u thënë këtyre njerëzve gjendjen e tyre mëkatare, nuk jemi duke u thënë të vërtetën, nuk jemi duke u treguar atyre se kjo jetë meriton ndëshkimin e Perëndisë. Prandaj, duhet jemi të kujdesshëm se si do t'i prezantohemi njerëzve. Dhe në të njëjtën mënyrë veprojnë etrit e tyre me profetët e rrem. Nëse neve shikojmë tek profetët, në kohën e tyre ka pasur profetë rrem të cilët gudulisnin veshët e njerëzve duke treguar atyre profecitë rreme se Zoti nuk do t'i ndëshkonte atë brez. Për shembull, lexojmë tek profeti Jeremia ku thotë: "Atëre thash: O Zot, o Zot, ja profetët u thon atyre: Ju nuk do të shikoni shpatën dhe nuk do të vuani nga uria, por do t'ju jap një paqe të sigurt në këtë vend." Zoti më tha: "Profetët profetizojnë gënjeshtra në emrin tim. Unë nuk i kam dërguar. Unë nuk u kam dhënë asnjë urdhër dhe nuk kam folur me ta. Ata ju profetizojnë një pamje të rreme, një parashikim të kotë dhe mashtrimin e zemrës së tyre." Prandaj kështu thot Zoti për profetët që profetizojnë në emrin tim, paqen të dërguar nga unë dhe shpallin. Nuk do të ketë as shpatë, as uri në këtë vend. Këta profet do të zhduken nga shpata dhe nga uria. Pra, të dashur më Krishtin, duhet jemi të kujdesshëm se mos bijem në fatkesin që ran profetët e rrem, të cilët u ndeshkuan nga gjyqi i Perëndisë. Ne gjithmonë duhet themi të vërtetën dhe duhet jemi njerëz të cilët nuk duhet të rriqemi nga e vërteta, edhe nëse kjo na konfliktohon me të tjerët ose marrim dhe një emër të keq duke thënë të vërtetën në emër të Zotit ton Jesu Krisht. Vargu 28 thotë: "Bekoni ata që mallkojnë dhe lutuni për ata që keqtrajtojnë." Dhe vazhdo më poshtë: "Nëse dikush të bie në njërë faqe, ktheja dhe tjetrën. Dhe ati që të merë mantelin, mos e pengohet të marë dhe tunikën. Jepi kujdo që kërkon prej teje, dhe nëse dikush merë gjën tënde, mos e kërkohet të ta kthej." Pra, Zoti Jezu Krisht ishte duke folur dishepujve të vet, apostujve të vet dhe gjithë neve, nxënësve të tij, që ne kemi një armë sekrete. Ashtu si thot: "Po unë po i them juve që më dëgjoni, ti doni armiqtë tuaj u bëni mirë atyre që urrejnë." Pra, arma sekrete që neve kemi nga Perëndia është dashuria,
jo thjesht vetëm për ata njerëz që na duan, sepse kjo është një dashuri natyrore që gjendet rëndom në këtë botë, por dashuri mbi natyrore, frymore, që vjen prej shpirtit shenjtë që të duash atë që nuk të do dhe këta janë armiqtë tanë. Pra, kjo është një dashuri e cila, si shtash, nuk është thjesht një energji e natyrës njerëzore, por vjen për së larti, sepse edhe në këtë botë, njerëzit mëkatar e duan njëri tjetrin. Për shumë, edhe një njeri i cili është një kriminel e do fëmijën e vetë. Por, dashuria që kërkon Zoti është një dashuri e cila është përtej ndjenjave edhe emocioneve tona ose përtej të gjitha tyre e mendimeve që ne kemi. Është një dashuri e pa kushtëzuar, të duash atë që nuk të do, të bekosh atë që të mallkon, të japësh atij që nuk ta kthen. Pra është një dashuri hyjnore, dashuri e shpirtit të shenjtë. Është dashuri, si thotë dhe Shën Pavli, fryti të shpirtit të shenjtë dhe fryti i shpirtit të shenjtë është dashuria, paqja, gëzimi edhe të tjera. Pra, të dashur më Krishtin, nxënësit e Zotit Krisht e shëndruan botën me këtë armë, armën e dashurisë, e cila është një armë e pakuptuar nga njerëzit. Shpeshherë njerëzit i lartësojnë ata të cilët kthejnë një monedhë me një monedhë tjetër, sy për sy, dhëm për dhëm. Këta duke njerëz të fuqishëm, njerëz të drejtë dhe njerëz që kanë sukses. Por, bota gjithmonë mbetet e hutuar përpara atyre njerëzve të cilën urrëtitjen e kthejnë me dashuri, mallkimin e kthejnë me bekim dhe kthejnë faqen nga ana tjetër kur i godasin, pa ashtu japin edhe kur nuk besojnë se do t'ja u kthejnë. Kjo pra është një dashuri hyjnore dhe kjo me të vërtetë e ndryshon botën. Dëgjuat komentin e ungjillit.